Ju përshëndes, mirë se erdhët edhe gëzuar në fakt me një gotë, me një filxhan çaj që kam në dorë, sepse siç mund ta ndjeni, nuk është se jam në top form sa i përket zërit, por jam më se gati për të bërë një tjetër program shumë të mirë, një tjetër takim shumë të bukur, për të sjellë deri parafërsisht rreth orës 12 ato çka ne kemi menduar për ditën e sotme, dhe ju ftoj më një herë ti lexojmë së bashku. Cila do tjetë përmbajtja e takimit të sotëm në shi e shtëpije. Nisim me recetat, recetat e zonjës Vjolca, receta e parë do tjetë pastiche me djath. Receta e dytë, salat me filet opule dhe perime. Ndërko, bisedat, mbi dy rota në të gjithë Shqiprinë cilat janë sfidat ekstreme të Klodian Hajdarit, me kryefjal bicikletën. Duket nga fotoja besoj se ka goxha guxim. Vajzat me hijab në shoqërinë tonë si e kanë përqafuar ato islamin dhe cilat janë vështirësit që hasin, dy nga të ftuarat tona do të flasin për këtë zgjedhje në jetën e tyre. Dhe kuici televiziv ku do të luajmë së bashku, ju pres me zarfet dhe telefonatat tuaja dhe shpresoj shumë që të kemi fitues. Tani shkojmë në kuzhinë tek zonja Vjolca po na pret për të sjellë recetat shumë shumë të shijshme siç di vetëm ajo të sjell në shi e shtëpia. Gjyra pak a shumë të për afërta. Gjithmonë. Zonja Vjolca, do bëje pastiche në recetën e parë? Pastiche mund ta bëjmë me perime, pa perime, me si të doni, me çfarë të doni ju. Unë sot do sjell atë më të thjeshtën. Se dhe ajo ka një sekret që ne ta shijojmë dhe tjetë e mirë. Historikisht pastiche ne ka bërë dhe nëna tona. Po duke marë pastaj qikë, duke shtuar hecin, ca vite, shtojmë nga një gjë. Për shumë, nuk e kemi bërë në shpi, më parë, me bechamel. Po. Ja shtuam dhe një qik bechamel. Unë njohëm dhe me djathin parmigjan, se unë kur jam rritur, se jam rritur me djath parmigjan. Po, si pjesë më madhe. E marim atë plakën e djathit që kemi, që shkon, bën disa gatime me atë. Dhe, kur bëjmë makarona, në mbetet dhe një qik pak fare sipër, sa për të granituar dhe nga dhe një pastiche ekstra. Kështu që mund t'jetë markë kur gatuhet. Wow! Kjo ishe për shaka. Shumë zë një. Tani këtu kam vendosur të nxeren dhe po zjenë si që shikon ju. Do të hedhim kripën. Talim këtu? Jo, lërë këtë mos u dishti, më hidh një lugë gjysë kripë, se shumë e vogë lugë. Një lugë gjysë. Pa. Ja. Do të vendosim dhe makaronat. Në etiketë, çdo paketi makaronash ka minutazhin se sa minuta duhet të zjejnë. Këto makaronat ja quhen bukatini, enkas për pastiche. Koha e zjerjes ishte 8 minuta, por që këto të jenë al dente, unë nuk do të zej 8 minuta, vetëm 5 minuta, sepse pjesën tjetër, nëse unë do të zjej shumë, plus edhe qumshti, ato do të bëhen, do të tekalojnë atë zjerjen dhe nuk do t'jenë shumë të shishme. Ja një sekret. Që nuk duhet zjerë plotësisht makaron. Ma dje dhe 4 fare do t'i lej. Kripën e hodhe, ha? Po, e hodha. Tani, pak nga pak, jak shumë e duar. I ullin këto. I ullin dhe bjen. Po. Në tërko, që thoni ju si e zjeve, ku e zjeve, në recetën e dytë, e prezentoj dhe Katerina, në do të bëjmë një salat me perime. Perimet janë karota, kungulli, alternativë është patatja, po unë gjithmonë i hedhë shumë pak patate. Dy patate, të mënë mesatare, kur të mesatare, mesatare. Këtu, sa kam ardhur, për arsye kohe, që mishi pulës të zjej mirë, kam valuar ujin dhe kam vendosur një deg me majdanos dhe disa kokra, piperi të zi. Kur ka filluar vana, kam hedhur dhe pak fare krip, jo shumë. Tani i heq këto fetat e filetos dhe i lë që të ftohen. Do t'i pastrojmë, pastaj edhe nga gjethet, nëse na
mbetet në i gjethe këtu. Majdanozisht, a? Po, gjethe majdanozisht. Dhe lëngu nuk më duhet më. Në regull. Me perimet pastaj, do të vendosim një tenxhere tjetër. Perfekt. Pra, gjëja hapi parë le temi për recetën e dytë, ishte kjo. Dhe këto i lëmë që të ftohen. Kjo që sapo pam, shumë mirë. Ndërkohë sapo unë të heq makaronat, do të vendosim këtu ujin për të valuar, që të vendosim perimet. Perfekt. Kur të kenë hyrë këtu komplet makaronat, sa të fillojnë të përkullen një qik, 4 dhe në 5 minuta dhe unë do t'i largoj. Dhe, gjatë këse kohë? Duke i lën pak të zira, zonja Vjolca, e ndimon që pasticojat ketë, le themi, një trajt pak më të ngurt, nëse mund të quaj, më të lidhur. Dhe më të shishme, mos në dalja shu brum fare. Por, të ndjet, makarona, që është makaron, këto kanë dhe një vrim në mes, këto makaronat, që... Janë e në kësë për të punën. Tani, këto i trazon një qikti që mos në në gjitën, e ullë këshu. Dhe, në moment që të kenë hyrë brënda të gjitha makaronat, ne atëherë të shohim minutajin. Në minutat, përste. Ndërko, këtu do bëjmë shumë fare pak bechamel, një gotë e gjysë, dy gota. Këtu kam një liter qumësh, ja, këtu kam qumëshin për bechamelin, se s'kam dyen të tila. Një nga këto është 200 ml, kam pak gjalp, armoskat, krip që duhen për bechamelin, këto këtu. S'kam dherë mjellin, e shikon? Po ga që kam mjell plot sa të duash. E kemi diamondin aty në trujes gjithë mëmën e. Diamond, më falni. Po që kam fillur të rëzoj shumë kështu gjërash. Ua, se mos vetëm ti. Hajde shikoj njërë. Së shkera parë që më ndodhë, në shpim ndodhë shumë shpesh. Të gjithë. Sidomos, kur punoj në herë këshu me ngut. Nga vetë natyra ime, unë duhet jem shumë i qetë kur punoj. Jo se jam e avashtë. Jo, po pikërisht e qetësia jo të është aseti yti, moj zonja Vjolca. Se në qovë se do isha e avashtë, nuk do rria këtu në këtë punë ku jam. Këtu, pra e shikoni, 50 gram gjallë. Këto 50 gram gjallë, aty kam vendosur një lukë qaj gjallë që kam hapur në tavë. E kam këtu. Ja, dhe dy lukë, vetëm dy lukë vajulliri që do t'i hedhë brënda kur të trazoj këtë qumshin, apo mund t'i hedhë direkt ke makaronat. Ka që jo më shumë më ndyrë, sepse ka përqindin e ndyrës djathi, ka qumshti, a i pak fare parmigjan që do hedhim në sipër. Pra ndaj du t'jemi shumë të kujdesme, jo të na zjej në vaj. Kur unë e pëlqej ndyrë, kjo është maksimumi, duhet të dini. Nja, ka filluar minuta e 20, kështu që... Jo, e 20, sa minuta fillojmë tani? Tani sa këtë i futat gjitha në ujë, dhe 4 minuta për nëmrajmë. Po. Shumë mirë. Ta shohim edhe recetën? E shohim pa tjetër. E shohim në këtë moment, atëherë bashkë, se cila është receta e parë që po thjelë sot zonja Vjolca në shije shtëpije, pastiche me djathë. Do ju duhen një pako makarona, 4 kokra vezë, 200 gram djath të bardh, 1 liter qumësht, krip, 1 luk gjele gjall, 2 luk gjele vaj ulliri. Për bechamelin kemi përbërësit 50 gram gjall, 50 gram mjell, 400 ml qumësht, krip, armoskat, në duen dhe 50 gram djath parmigjan. Ja ku jemi pikërisht në këtë moment, gjalpi me mjellin janë në tigan dhe makaronat që po zjej. Do të keni parasysh që bechamelin nuk da bëjmë shumë të trashë, pak më të hollë, që le të depërtoj dhe në përmjet vrimave, do më thënë bëshliqeve të hy edhe brënda tek makaronat. Jo vetëm të rinë në pjesën e sipërme. Nuk, hajde këtu, Katarina, nuk ka filluar, ja, ke fluckat, ka filluar të zbardhet, a? Deri sa të zbardhet komplet, se pasaj në mbane ramjelë. Jam duke e perfekcionuar me sy. E ke provuar në basë bisedave që kemi bërë bashkë? Dhe po se me sy, jam njish. A, me sy. Po, ta vë veten aty, dhe më se kështu e kuptoj unë kur, ja, të ku filloj të zbardhet, ja, them shto qumshi, trazojmë, ara moskat, këto i mbajmë në shumirë, po... Në praktik? Se
si janë futur akoma me kokë kësaj pune. Radhësi në ta bështi bëshameli. O, bo, bo, bo. Jo, jo, këtu të paktën. Ta provojmë kështu pa kamera ndezur. Jo, jo, me kamera, me kamera. Jo, zot. Mos i trazojmë, ose nuk në gjithëm. Ka në vërë rahat. Ja, shiko, mjeli u zbardhë, dhe. Tani janë një gotë qumësht. Super. Dhe kur hedhim qumëshin, do të atrazojmë vazhdimisht. Nuk bëhet kokla, t'jeni të sigurt për këtë. E di kur bëhet kokla, kur nuk është raporti miell dhe yngjyrë baras. Nëse unë kam hedhë, do hedhja gjysmë pako të vogël gjalpë dhe tre lug miell, sigurisht mund të më bëhej me kokra, por në këtë raport asnjëherë nuk bëhet me kokra. Edhe 2 minuta këtu zënë vjollca dhe do ta heqim. Po. Ndërkohë të tregoj diçka për vitin e ri kinez. Po patjetër, kur është se... në 14 mars? Jo, 14... me datë 1 dje ishte. Viti i ri kinez. Se 31 janar një shkurt e kishin. Po ç'është në 14 mars? Dita verës po, po se ç'është në kin, po. Ku e diun? Ëh? Se di. Duhet ta kërkojmë. Ta googlojmë fix. Megjithatë, ka hyrë viti i ri kinez dhe kemi hyrë edhe në vitin e tigrit së ndryshe, sepse ju e dini shenjat e horoskopit atje janë ndryshe nga ato për të cilat ne flasim nga astrologjia që ndjekim thuajse çdo muaj edhe këtu në Shishtpië. Dhe ka disa kuriozitete sa i përket vitit të ri kinez, madje janë disa gjëra që thuhet se janë ndryshe nga çfarë mendohet përgjithsisht. Për shembull, kur thon ky është viti i tigrit, ne të gjithë mendojmë se ata që janë shenja e tigrit do të kenë shumë fat këtë vit. Por në fakt, sipas Momoka Banana, një influencer, thotë që viti i shenjës sjell fat të keq në fakt. Ndryshe nga horoskopi tradicional, në këtë rast kemi një anë, le të themi, negative të kësaj. Dhe si mund ta shmangin ata që janë tigër në horoskopin kinez, të vishën shpesh me të kuqe dhe të kenë aksesor nefriti, kështu që nëse jeni i përkisni tigrit, vishuni me të kuqe gjatë vitit. U bë? U bë. Super. Ma e këtu këtu? Ta vazhdoj dhe një kuriozitet dhe më pas do të hidhemi tek pasticheja. Dita e parë nuk është një augur i mirë për të larë apo fshirë, ndryshe nga ne këta kinezët, zonja Vjollca. Neve lajmë shplajmë shtëpinë për 31 që të na gjejë njëshi dritë. Po. Këta e kishin ters, nëse lahej shplajë shtëpia, ishte fat i keq. Dy lugë vaj u lirë, më falë, Katerina. Jo, jo. Hedhim tuk e makaronat. Ja një. Ato nuk përthahen. Ja dhe tjetra dy. Edhe pak gjalpe ka aty poshtë, kaq është yndyra. Shtresa e gjalpit që ishte vendosur në tavë. Po. Do të hedhim dhe djathin tani, mund të hedhim dhe në qumësh, po unë hedh hera ti herë këtu, për arsye se këtu e trazoj më kolaj dhe më mirë. Djath të bardhë. Unë preferoj djath dhije, po ju djathin që keni në shtëpi. Mund të ruani recetën me pasticë kur ju mbarohet djathi. Që ka thërim, mund tani zbojnë edhe thërime se përpara që kur na bëheshin më shumë. E kur mbeten ato fetat e fundit. Po. Ose mund të mbleni edhe një djath çfarë të doni ju. Çka super. Do kemi kujdes ke kripa. Shien me thënë drejtën pasticës djathja jep. Unë kam shumë qef atë pjesën kur e ndjen copën e djathit. Tek beshameli? Po. Ja ta trazojmë një çik këtu. Më duhet një tas i madh, tas i madh. Hajde pra. Pezët. Ka një zonja vjëllë thëmë, shikon pak, apo të vazhdoj edhe më shumë? Edhe pak fare, se jep shumë aromë, shumë shie. Se po i qëndroja edhe kështu, si për. Ta kontrolloj mirë. Ja. Ja dhe vezë, trazohet anjeta. Këtu gjalpis duhet më,
arën muskat e hodhën. Parudulloj dy herë këtë piperin. Shumë pak. E hoqëm dhe piperin. Edhe me vajin baruam pun, me mjellin baruam pun. Që mos trëmben anvisat me... Ma e përmua të një. Super. Shumë pak krip. Sa? Po. Si që kemi thonë, në gjdo përbërës nga një qikja, një maj do hedhë. Se pas ti që e kripur nuk... Nuk të shion. Të vazhdoj dhe me dy kuriozitete për vitin e ri kinez. Vazhdo. Për bestytnit, edhe në Tryezë kanë bestytnit e tyre. Gatimet atje nuk zgjidhen rastësisht, por vendosen si pas kuptimit dhe një rendit të caktuar. Për shumbull kanë peshkun si pjesë përbërëse të darkës së vitit të ri dhe është sinonimi i bollëkut dhe duhet konsumuar në fund si shenjë dëshirave të mira për një vit të begat. Edhe një tort me miell orizi që është simbol i rritjes dhe përshëndetin e mirë për vitin e ri. Dhe ka edhe dhurata interesante, siç është një zarf i kuq, një zarf dekorativ i mbushur me para që u jepet fëmijëve nga të rriturit. 8 është numri më me fat dhe dhurohen shuma 88 ose 888 dhe numri 4 është rreptësisht i ndaluar se është numër fatkeq në kin. Numri 4? Hmm? 4 ishte fatkeq. Çfarë të fort? Mm. 8 ishte numër me fat. Logaritemi që makaronat nuk kanë zjerë plotësisht, ëh? Kështu që nuk ka shumë qumësh, jemi në rregull. Do bëmehen, shikojni ku është niveli, edhe kur të mbaroj pasticia, do jetë rritur në qikë më shumë, do ta ketë kaluar gjysmën, se do bëmehen këto të gjitha. Tani, marim beshameli. Pjesa e preferuar për t'ja shtuar pasticës, dhe vetëm pas pak du të ri ledzojmë për bërësit e recetës. Që makaronat mos të na thujnë dhëmbët. Po, fix. Gjithmonë kishte, në, se unë nuk para e përgatis, fakt nuk e di pse, se dua kaq shumë pasticën, po ndoshta nga që asnjëherë nuk e godas në shijen që e bën mami im. Ose është ajo që gjithmonë gatimi nënës të shijon më shumë. Dhe unë pasticën e dua gjithmonë nga duart e mamit. Kështu të gjithë e doni nga duart e mamit juve. Të gjithë kemi faj, s'kemi faj. A, sa e mirë del kjo beshameli, do t'i japë super shije. Kremozitet. Kaq, jo më shumë, a? Super. Tani, që ne të kemi diçka krokante, do më thëmë të na kërcasin në goj, dhe në dukje e fort, por ama jo, në shije është po, e but, po. Do t'i hedhim sipër, pak djathë parmigjan, ose një kaçkavall që keni juve, por ja, do kapim duart këtu dhe. Ah, perfekt. Pra, këtu janë pasticet që janë në kohën e Katerinës. Në kohën time ishin vetëm makarona, e kam thënë dhe njërë tjetër të gjata, pa vrima në mes, i zjenim shumë në të makaronat, dy ose tre vejzë, qumësh, diku vaj, diku gjallë, diku të trazuara bashkë, futeshin dhe kërceshin këto makaronat sipër, edhe pse i dhe shgojaj qumësh, pa e makaronat thithi dhe s'ka qa thithme, të kërcishin dhëmbët. E di. E ka parasysh dhe e vëllë sa do dhe në kohë. Kjo është pasti që më e thjesht. Dhe të gjithë këto përbërës, ne i kemi në shtëpi, ato që gatuajnë makarona, që kanë fëmijë dhe fëmijët i hanë shumë makaronat. Po, asnjëherë nuk u thonë jo. Bravo. Ja, shiko, ky tas ishte plot, gjysmën shpenzova unë. Gjysma tjetër është këtu. Ja, na kanë ngritur një këtë. Ja. Super e mirë, super e shijshme dhe unë uroj ta provoni. Përfundoi në furrë temperaturën 200 gradë për 25 minuta. Mendoj që do jetë mjaftueshëm. Nëse furra nuk funksionon mirë, edhe 30.
Ta vendosim tani. Ja ku jemi. Sa e mirë zot ky beshameli. Këtë mbuloj me një telefon. Vendosim frigorifer dhe kur të vi rada makaronave apo një pasticë që mund ta bëjmë me perime, përsëri e granitojmë sipër me pak parmigjan. Pra është një lloj djathi që nuk shpenzojmë shumë. Të lumshin atë duar të arta. Faleminderit për ndihmën dhe ty. Je fantastike. Pasticë me djathë e përgatitur nga zonja Vjollca, një lexim shumë të shpejtë për bërësve dhe menjëherë do të shkojmë në publicitet. Mos harroni do të gjeni edhe në rrjetet sociale dhe në YouTube të gjitha pjesët e programit për të riparë ndoshta dhe hapat e recetës. Atëherë për të përgatitur pasticën ju duhen një pako makarona, 4 kokra vez, 200 gram djathë të bardhë, 1 litër qumësh, krip, një luk gjele gjalp dhe dy luk gjele vaj ulliri. Kemi gjithashtu beshamelin, për beshamelin 50 gram gjalp, 50 gram miell, pra të barabarta sasit, 400 ml qumësht, krip, armoskat dhe 50 gram djath parmigjan. Ishte prekja e fundit magjike e pasticës me djath që solli sot zonja Vjollca. Tani shkojmë në publicitet, bëjmë shkëputjen e vogël dhe me njëherë më pas do të rikthehemi për recetën e dytë nga zonja Vjollca, një salat me filet opule dhe perime. Po, shumë e shëndetshme. Kush kishte filet opule në shtëpi, mjafton të vendosi një tenxhere me ujë të valuar, të hedhi pak okra piperi, një deg majdanos, kur të zjej ujë, do vendosin fileton e pulës. Pas 10 minutash pa krip dhe lëm 30 minuta të zjej. E largojmë, e lëm të ftohem. Vendosim tani një tenxhere me ujë që do të valoj. Kur të hymë, vazhdojmë pjesën tjetër. Perfekt, publicitet. Ja ku jemi për sëri bashk me zonjë Vjollca. O zonjë Vjollca, mos me bëj për të qeshur. Pse të bëj për qeshur në ty? Po para se ty në transmitim ti me bëj për qeshur. A, që ka qëtë mu? Of, edhe njërë tjetër, pra vazhdojmë. E regulova që ku. Zoti me ndonë për mua. Të kam thënë, unë flej gjumë. Zoti bën planet për mua. Uf, sa qesha. Një sekundë për para, mu bloku soba. Edhe më thonë dohim transmitim, si më në transmitim, që shtë të zjeju këto me frimë. Ikni të një, hajtë nuk në duani më, për jashtë. E regulloj vetë, zonja Vjollca, nuk ka nevojë për ndimën tuaj. Sa e shetë zoti që unë jam siklet, tak, më su shetë sotë. Më su shetë sotë, e ndezullë. Më su shetë sotë, të ti hapi unë rrugët. O, bukur, falim derit, e zotë, falim derit. Nisi, moj, zonja Vjollca. Tani, këtu kemi vendosur një tenxhere, thash, është gati për zirë, do kishtë zirë, nëse nuk do ishte blokuar soba, se i kemi prerë në shkopin karotat, patatet, janë alternativ, po e bën më të shishme, një qik fare patate, jo shumë. Dhe kunguj, tani cilat nga këto perime duan të zjenë më shumë? Ko, karotat dhe patatet. Do vendos karotat, t'i lë 2 minuta, 3 minuta karotat. Bas karotave do hetë patatin, t'i lë një 5 minut që të dyja së bashku. Më pas, tani mblidhin juve, 3 edhe 5, u bën 7, mund t'i vendosim dhe që në fillim së bashku, me që patëm këta varin e vogër, dhe në fund kungujt, vetëm 3 minuta, të gjitha këto perime, në përjashtim të patates, duhet t'jen al dente. Do me thënë, edhe kungulli mund të jetë kërcë pak në gojë, edhe karota gjithashtu. Do t'kemi pak fare majdanoz në fund për ta, për t'jedhur disa gjethe jo shumë, pa e të pruar, limon, dhe vaj ulliri krip për të bërë dressingun. Eqim qikuj, që të nëndimoj të zjetë më shpejt. Ti vazhdojmë të qeshësh akoma me mua? Spojmë lesë dhëtë vetë, nuk. Kapit e një dhe spojmë lesë dhëtë më. Ua, sa ka të qeshë. Më qeshë të veri ma gjyra që ndodhe. Të tua shumë për zotin ti më bëjë për qeshë me për te. Me lotë, me lotë, me lotë, me lotë. Kështë ka mund të qeshëra, kur jam vetë serioze. Iku, do t'am blesë të një vetë. Të janë avari që regulohen. Jo, jo, për reagimi ju të pik fare, do me dhe që të sylaj më. Pra në s'pojmë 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 në s'
po di atë që të futem transmetim apo jo si t'ja bëj. Po jam, falë, unë mund të pys të gjithë ato që po më ndjekin. Ne dalim rrugë dhe kthehemi, thymë largo zot në dorë në këmbë. Kështu që ndodhin këto gjëra. Më mirë ti jesh original se sa të vëmë ndonjë mask. Jo, më jo, ti shumë mirë dhe ne shumë mirë. Okay, këtu jemi për qefin tonë, ke ndonjë alternativë? Jemi në shtëpi, më unë në llogaritë jam në shtëpi. Fiks ashtu është, po kur ai gjeti para se të hyjë nëse ndonjëra nga ato do të ishte në vendin tim. Çfarë zgjidhje do bënte? Ku do? Do rritë. E zëm se soba nuk e zëm se soba nuk do punonte fare. Po, si do ja bënim në këtë rast? Ha? Se mund të ikë dhe një tension një. Atëherë unë do thosha. Do vinte çeku. Jo, çeku erdhi. Por nuk erdhin kohën e dur. Unë do thosha. Tani do ta bëja unë sallatën. Do si do ta bëje pra, ha? Do ta bëja kështu, do ti montoja të gjitha bashk. Do thosha këto janë të gjalla. Por në fakt, këto duhet ishin të zjera për kaq minuta. Imagjinoj, jeni do me vënë dhe jeni në rregull. Në pas, do me e një pirun, kur të vinin dritat e kur të regulohej gjithë shka. Nuk do të hedhim këtu perimet, pa hedhur dy lugë u thullë. Oke, okay. Oh, me u thullë. Po kjo e ndimon për të zjerë më shpejt, apo jep shie më të mirë? Jep edhe shie, përveç se zjejnë, jep edhe një shie. Interesant. E di që u thullë shumë e mirë për dopsim? U thullë mome. Këta provoj dhe unë, ta bëj shtu. Dë. Uf, uf. Po dy e gjysë pa hedhën. Dhe tani do të hedhë karotat. Tani na duhet ora jote. Po. Mjep edhe që krip. E kam ande. Për arsyet minutazhit që ne i humbëm një 3 minuta, po hedhë edhe patatet bashkë. Shumë, shumë, i po kumë, i mon nga fundi. Me që po edhim krip këtu, ke dresingu shumë pak. Kungullin më vonë, okay. Se nëse do hedhë dhe kungullin tani, atëheri kungulli do lëshohet fare. E kuptova. I lëm këshu që të zjenë nga momenti zjerjes, 5 minuta. Ndërko, gjatë këtyre minutave që zjenë, perimet, shife orën, po, dhe pastaj do të hedhësh kungullin. Shkon pa qerek. Për sa minuta më falë? Për 5? Po, për 5. 5-6. Okay. 5-6 minuta, oke. Okay. Kemi kone? Regull jemi. Shumë mirë. Tani do të marim mishin dhe ta presim mishin njësoj në bastun, i thot në gjuhën kulinare, njësoj si që janë perimet. Mm-hmm. Super. Ndërkohë që zonja Vjollca do të bëj prerjen e fileto së pulës, ne do të lexojmë përbërësit që na duen për recetën, ku thamë pra do tjetë një salat me fileto pule dhe perime, që mua po më pëlqen jashtëzakonisht shumë, për edhe për regjimin që mundohem të mbaj sa i përket ushqimit për çështje kilogramësh. Kështu që mendoj se është ndër recetat që duhet ta përdorni dhe ta konsumoni, se filetoja pulës është njësh. Atëherë, lexojmë pak bashkë cilët janë përbërësit. Ndërkohë që zonja Vjollca rregullon fileton edhe nga majdanozi me të cilin ka zier filetoja pulës. Sallat me fileto pule dhe perime, ku kemi 400 gram fileto pule, 300 gram karot, 300 gram kungulli njom, kemi 300 gram patate, një deg majdanoz, vaj ulliri, krip, piper i zi, dy lugë gjelle uthull të bardhë dhe lëng limoni. Ky është dhe një ushqim në kuti që mund ta marrin po. Të gjithë ata që marrin bukë me vete kur shkojnë në punë, qoftë dhe zyrtar. Shiko si po i pres po. Në drejtim të kundër të fijeve. Të tregoj diçka sa i përket personazheve celebrity, pra të njohur, VIP-a, po. Ndërkombëtar, të cilët kanë qenë apo janë shumë të pasur dhe nuk i kanë lënë thuaj se as një kacidhe fëmijëve të vetë. Si për shembull, po ja, do të ta tregoj dhe arsyetimin që ata kanë ndjekur. Për shembull, Marlon Brando ka patur 11 fëmijë. Dhe nuk e ka trashëguar pasurinë e tij tek dy persona në familje. Vajza e tij e adoptuar, Petra, si dhe një nip i tij nga Cheyenne, vajza e tij Cheyenne. Arsyeja është sepse Petra ishte vajza e
nënës, nëna e saj më saktë, kishte hedhur dikur në gjyq aktorin dhe për e ka hedhur duke kërkuar para, për çështje parash, dhe për këtë arsye ai vendosi që as fëmia të mos marr pjesë nga pasuria e tij. Kurse për nipin nuk është ditur, nuk është mësuar asnjëherë pse e ka hequr nga trashëgimia. Aktori 007-s i viteve të fundit, le të themi, Daniel Craig, gjithashtu me një pasuri 160 milion dollar, ka dy vajza, por sipas atij nuk do t'ia lërë porosin, më falni, trashëgimin, pasurinë e tij asnjërës prej vajzave. Me arsyetimin se ai ka ardhur nga një familje e varfër dhe është me iden dhe besimin që çdo kush në jetë duhet të fitojë vetë paratë e tij. Kështu që sipas atij koncepti trashëgimi është totalisht një koncept shumë i shëmtuar, as pak dakord me të, është një filozofi krejt kundër dhe filozofia e tij është e tillë që thot: kush i fiton parat, ai i harxhon për gjithë jetën. Po mirë, një ditë i mbyllim syt ne. E, po ai duhet i ketë mbaruar sipas tij të gjitha parat. Ja, për shembull me këtë nuk jam dakord. Teorinë. Nuk jam dakord me jam dakord me atë që ka hedhur në gjyq. Edhe unë s'doja lirë. Po, me Marlon, okej, okay, po këtë, po, sepse unë kam ardhur nga familje varfër. Por, dhe nuk jam dakord që ajo ishte vajza adoptuar, për shumë dhe ai mos t'i japi asnjë lek. Por derisa është adoptuar, është imja. Është vajza jote dhe pik, po. Edhe 50 Cent, reperi shumë i njohur, ka vendosur të mos ia trashëgojë djalit të tij Marquez pasurinë, në këtë rast sepse ata kanë patur konflikte të vazhdueshme mediatike. Kanë nxjerr për shembull tekste mesazhesh që janë zënë me njëri tjetrin, i kanë bërë publike dhe ky ka thënë: "Disi është puna, ti nuk je fare pjesë e trashëgimisë." Dhe i fundit është Simon Cowell, ai i keqi i jurist në X Factor apo American Idol. Sipas tij, gjëja më e mirë që ne mund t'i japim fëmijëve është koha, ndaj nuk është e nevojshme që t'i japim pasurinë. Koncepte nga më të ndryshmet edhe për këtë punë. Tani do bësh një salcë për sallatën? Po. Zëra vjollca, të duhet ndonjë enë më e madhe për servirjen që ta marr nga ndej? Po. Një, e di, shiko, poshtat i tasi të madh, është një si e hapur. Kjo? A bravo. Ky limoni është shumë i vogël, ëh, që un kam hedhur një. Një limon. Nuk ka shumë dëng, kështu që dhe i qysë tjetër. Shifë sa është ora? Ti hedhim kungujt? Po. Po, 5 minuta duhet jenë bërë tani. Shumë mirë. Hidhë dhe kungujt. Oh, cik. Mua kjo salata më pëlqen shumë. Dhe në rastin ton, kur ne sot kemi vetëm, kemi shumë karbohidrate dhe proteina ka aty, na duhen dhe ca fibra, kështu që super e mirë. Mirë jemi. Më pëlqen shumë, shumë, shumë. Të hedhim njerë dy lukë, pasaj ku shëdoj, hedhë vetë. A të shumë pak që bëhet me pasticën? A, shumë bukurë. Do ko, akoma, nuk është, se jam bërë minutat, por mos harroni, pasticën me djathë ishte receta e parë. Pra, vetëm limon ke aty dhe tani po shton vajnë ullirit, e? Pa. Super. Sekreti i sallatave përgjithsisht është pikërisht kjo salca që përgatitet me atë përkushtimin e lehtë që kërkon për ta ndryshuar shijen. Se ne mund t'i hedhim edhe vajin dhe limonin, fare krip, po, se kemi hedhur krip gjatë zjerjes. Kur trazohen të gjitha bashkë, është më mirë. E heqim edhe këtë. Pak piper. Bukur. Dhe rrahim këtë salsën. Derisa kjo mos jetë kështu ujë, po të bëhet homogjene, të jetë në një trajt kremi. Ja, me njëherë, shive? Shive si u bë? Po, ja, kush do limo, ajo është nuk i hedhi në pjatë, ose edhe shishën me vaj, që ka me pika-pika, mos i hedhi si pas
si pas shijeve të veta, se cilit. Tani unë këto i hedhë gjitha në një tas të math. Ah, okej, okay. Pastaj e servirim. Ato pjatat janë shesh fare me ato. Në regull, marim atër pjatat e tjera. Biles, kjo sigurisht shkon më shumë? Pa. Me formën? E ka pjatën e vetë. Ah! Pa. Ah, qëfar zëri melodiozë sot. Qësh me do më dzirë që të mojë në transmitim live? Të dzirin këta. Së pjesin. Edhe një minutë. Super. Shumë bukur, atëherë mos harroni, faleminderit dhe regjia për informacione. Si gjithmonë, ju kujtoj rrjetet sociale dhe playlistën Shi e Shtëpie në kanalin zyrtar televizionit Klan. Është i nevojshëm si informacion, sepse her pas here ne kemi marrë edhe pyetje se ku mund t'i rishohim recetat veçanërisht, dhe pa tjetër që ju ndihmojmë me të, mjafton të klikoni TV Klan, hapni kanalin dhe keni playlistat lartë, hyni të playlistat, Shi e Shtëpie dhe janë të gjitha videot aty. E gëzon për të vërtetuar që makaronat do bymeshin, ishin në nivelin e gjysmës tepsis, shikoj tani sa janë. Tani edhe pak do ajo, dhe një 10 minutës, dhe gjithçka është gati, më thuaj, 3 minuta kom ljep. Kemi maksimumi 8. Oh, mirë, jemi shumë mirë. Atëherë, po, them edhe një material shumë të këndshëm që ka të bëjmë rënjen në peshë, atë hallin e madh që kemi shumica prej nesh. E pse s'merr informacione tjera ti po na sjell këtë? Si të shtojmë. Sot kam pasur sulm nga gjitha anët. Sulm nga Katerina. Mblidhe mendjen që unë nuk merrem me dieta. Po mi më zonja Vilca. Me çik kontroll po. Ah, për tjerët. Okej, po. Sa më pak për shumë informacione. Në këtë moment dua të humbas kilogram. Ti je si drita më. Si drita je. Hajtë më, ti falemderit, po... Vazhdo. Po them këto njerë si mënyra. Për shëmbull, që ta ndimoni ideja është, ta ndimosh trupin të bëj një sistem vet autopilot, le të themi të dopsimit. Po. Jo që ti të bësh ushtrimet, bash dieta, drastike, sa të janë edhe pak stres. Unë trupin ti mi kam thënë kaqëri. Kaqëri, a, pra ndaj i regull ti, nuk lëviz farë, i lumët. As nuk shoj, as nuk paksoj. Pas ka marrë vesh trupin. Edhe po i paksova me njeri marrë. Ta shtojmë pak se sikur... Atëherë, për shembull, një nga gjërat është të shtoni proteinën tek recetat e ditës që ju konsumoni. Një zëvendësim i tillë është shumë i mirë. Për shembull, tjetra është të pini ujë përpara se të konsumoni vaktin, rreth 30 minuta përpara. Dhe do t'ju ndihmojë shumë që të humbisni kilogram. Të pini kafe, edhe kafja është shumë e mirë. Dhe shkenca ka provuar që nëse keni kafe si dozë le themi ditore ose edhe çaj, ndihmoni që të kontrolloni nepset. Nga ana tjetër, të bëni dush me ujë të ftohtë është më mirë se sa me ujë të ngrohtë, ndihmon në reduktimin e dhjamit në trup. Të dhjamit një edhe të stresit. Edhe stresit? Po po, dushi me ujë të ftohtë në mëngjes është antistres. Është e pamundur. Më pas kemi uluni kur hani, mos hani në këmbë, se nuk e përllogarisni dot se sa konsumoni, që neve themi zakonisht, ke parasysh atë shprehje, nuk i zë buka vend këtij njeriu se vetëm ecën, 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 vrapon, kur kalamajt sidomos, kur vetëm ecin me bukën dorë, që nga e kundërta, duhet të ulesh dhe të llogarisësh me qetësi se çfarë po ha dhe sa po ha. Përtypni sa më shumë dhe hani gjëra pikante. Po. Po, unë nuk jam budalaçk që i hedh ushimeve pikante. Ti e, specin djegës e ke qef, kështu që... Për ende i rria të ti në edhe veshën ideale. Edhe vezës po ti hedhësh pak spec të kuq, unë kam lexuar që është nuk i merë kaloritë shumë, por të dopsën. Perfekt. Tani këto perimet duhet kalojnë në ujë me akull. Po unë po i kaloj vetëm pak në ujë të ftohtë. Për t'i ndërprerë më zbutjen e tyre. Shumë mirë. Në një tas, kur jemi të ngeshëm, në një tas me akull në shtëpi, i lëmë dhe i hedhim në tas në momentin e fundit. Ta shohim edhe një herë grafikën. Po,
Mund ta shohim. Atëherë lexojmë menjëherë tani përbërësit dhe menjëherë më pas fokusohemi tek përgatitja e sallatës bashkë me salcën. Sallatë me fileto pule dhe perime, kemi 400 g fileto pule, 300 g karrot, 300 g kungullinjon, 300 g patate, 1 deg majdanoz, vaj ulliri, krip, piper i zi, 2 lugë gjelle uthull të bardhë dhe lëng limoni. Sa edhe ngjyrat i ka shumë të bukura. Shumë të bukura i ka. Dhe prerja që i ke bërë zonja Violta, fantastike. Edhe vendosja në akull. Jep ka sy tjetër. Jo vetëm që ndërpret më zbutjen e perimeve, por ruan edhe ngjyrën. Marr një lugë vogël. Ti trazoj rahat. Edhe çfarë rëndësie ka edhe forma prerja që i japim perimeve në përsyrin flas. Dal nga dal, do t'jemi në studio me tëftuarit e ditës e sotme, ku do të ndalemi tek një bisede këndshme me Klodianin, Klodian Hajdari, sfidat ekstreme të ti me biciklet, si dhe dy tëftuara vajzat me hijab në shoqërinë tonë, si e kanë përqafuar ato islamin, cilat janë vështirësit në fakt që has një grua e mbuluar. Me qënë se ka qënë dita e vajzave me hijab vetëm para 2 ditësh. Qëfar pjate? Këtë po e heqim. Ato t'i heqë zemë vëllësa këto këti? Heqëm këto të gjitha, vetëm të majdanozim pak. Pak fare. Shumë pak. Shkëqyëshëm. Tani, kur ta servirim në pjatën personale, se cili mund të hedhi edhe vaj, mund t'a provosh një domë limon apo jo, që t'ja hidhim dhe ne këtu. Ja, dhe një qik vaj mund t'ja hidhim. Perfekt. Wow. Yes. Është një ushqim super i shëndetshëm. Është shumë mirë. Për gjithë ata që për këto gjërat që foli Katerina për këto rënjet në peshë. Mua më shijon shumë. Nuk e kam atë qëllim, por e konsumoj sa më pëlqen. Për mua është e shijshme. Të lumshin duar duket me sy se sa e mirë do tjetë një pjatë e freskët në pamje dhe në shije, e cila bëhet shumë shpejt dhe është totalisht pjatë shumë e shëndetshme dhe që mund të merret në punë me vete, ishte një nga gjërat më të mira, po, se merr një vaskit apo një tas dhe je në rregull. Ke edhe bukën këtu, atë pak patate, ke edhe gjellën. Dhe e fundit që do t'ju tregoj për para se t'i ike, do t'flas për muajin e artë për 5 shenjat, pra shkurti. 5 shenjat të zodiakut janë Shigjetari, Peshorja, Dashi, Virgjëresha dhe Briciapi. Këto do t'ken një muajt e artë, zonja Vjolca, do t'i ken gjërat shumë barë, qoftë në dashuri, qoftë në shëndet, si pas një artikuli italian që i dedikohet pra astrologjisë. Dhe ne tjerët, nuk si ju do me zënë, se ne të tjerët nuk dolem në listë. Ne kemi bronzë. Ne po. Ne e bëjmë vetë mërtartë. E regullojmë vetë. Po i kjo në zënja Vilca, u knaqa shumë. Të lumë shënduar. Mirë arqë, të presim për drekë. Një qike. Po këtu, kush i fillon këto parë? Unë e madhe se... Gjithë janë punë. E vetë nga që është pa punë, dhe risat më barështi jam unë. Edhe unë si jam këtu, jam të gjithura. Pra për ty, e për pra. I ka zënja Vilca, papshim. Bashme u papshim. Kemi dy tema shumë interesante, ku do të flasim me Klodianin për ekstremet e ti, guxim shumë i madh që të kalosh me biçikletë mbi një
pjesë të ngrirë dhe nga ana tjetër maja malsin e një kështu me në çdo centimetër të ti. Nga ana tjetër kemi dhe vajzat me hijab në shoqërinë tonë, tema e dytë, ku do të flasim në fakt për sa penges mund të jetë mbulimi dhe nga ana tjetër duke sjell dy histori tuaja, kuptojmë se ndoshta nuk është penges. Do ta shohim bashk. Gjithashtu edhe se sa do doja të dija unë për shumë shoqëria shqiptare vazhdon të jetë e mirëpritse, mikëpritse ndaj vendosjes së shamisë të vajzat e vogla veçanërisht. Ato ai hapi i parë që ato edhin guximi, po e quaj unë për të bërë një ndryshim në jetën e tyre. Dhe në pjesën e fundit, mos harrojmë, kemi quizin ku do të luajmë, do t'ju presim me telefonata dhe shpresoj shumë të fitoni. Shkojmë në publicitet për momentin, takohemi pas pak. Jemi bashkë për të vijuar bisedën me Klodianin, Klodian Hajdari, cili në fakt nuk është sportist, por ka një pasion shumë të madhë, një pasion që të shëtis në ekstrem, jo thjesht gjiro, jo një mjetë transporti, me bicikletën. Dhe bicikleta e ti është kjo këtu, që ne kemi në studio. Klodian, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. 9 vite dashuri me bicikletën, një pasion shumë i madhë. Një pasion i madhë sa të vë në rezike dhe jetën deri diku? Jetën jo, por që është një sport që klasifikohet sport ekstrem, ka rreziqet, mundet shkosh shumë shpesh në spital, po... Mund shkosh shumë kolaj, ja? Nuk është ka një probabilitet të lartë që të ndodhë diçka. Por që zakonisht në për sportet ekstreme e bën njerëz, çdo lloj sporti e bën njerëz që kanë vëmendje dhe janë të ralla dhe incidentet. Keni, do të thënë, deri diku një lloj përgatitje apo është një lloj instinkti ky? Është një ndërthurje të dyjave, edhe instinkti, por që dhe pa përgatitje nuk mundesh. Duhet Do doja ndihmën e regjisë për të parë videon e fundit të Klodianit, ajo që edhe ne na ngacmoi shumë, një pedalim, do të ishte më sakt, me bicikletë dhe mbi liçen. Mbi një liçen të ngrirë, do ta kemi për pak minuta, kështu që kur ta shohim, megjithatë ne mund të shohim videot e tjera për të prezantuar akoma më shumë Klodianin dhe ato ja Këtu kemi, ku jemi këtu, Klodian, më falë? Këtu jemi në borë, në malë? Po, këtu jemi në malë, në Shëngjesh. Këtu jemi bi liqen, apo jo? Po, kjo është liqeni i Nikola Gjeshit. Jemi tani para 10 ditësh, një gjë e tillë. Në këto ditët më të ftohta, le të themi, ju zgjodhët që të dronit edhe bi liqen edhe të pedalonit bi liqen. Po, sepse i përshtatemi edhe momentit stinës. Ajo që ofron tani stina është vetëm akujt. Po mirë, bëni një, le të themi, një mini studim tuaj që keni këtë sigurinë se akulli do t'ju mbajë, mund të ndodhe edhe kundërta apo jo? Shumë e saktë, neve nuk bëjmë studim, studimet i kanë bërë shkencëtarët, neve i kemi lexuar studimet edhe gjithmonë presim momentin që liçeni ka forcinë e duhur. E qartë, po me këtë shpejtësi si shkoni në mal? Se kam videon tani përpara syve. Atëherë kjo futet te... Sa është shpejtësia këtu, nëse mund të më thuash? Këtu është Shpejtësia varion nga 30 deri në 70 km wow. në shtigje dhe këtu është sporti në vërtetësinë aty. Ja ta shohim pak këtu çfarë ka ndodhur, është rrëzuar ndonjëherë Klodiani? Po sigurisht që po. Por nuk dua ta shikoni kaq shumë të frikshme sepse duke qenë në pjerësi, impakti i goditjes shpërndahet edhe nuk dëmtohesh shumë. Me gjitha të mbetet rezikshme edhe për të nëzirë ndo një kyç vëndit më duket mua. Asigurisht që reziku është prezent, është aty, por që të thash në pjersi shpërëndajet, njefto. Majat që ti ke marrë me biciklet janë plot 38 maja malesh në Shqipëri. Përgjithsisht në zonën verjore kam përshtypjen? Apo edhe nështë ta në jug lindje? Jo vetëm verjore, shtrijet më shumë në perëndimin e Shqipëris, sepse ajo pjesë e Shqipërisë ofron male më të buta, duke filluar nga Arseka, Korça, deri në Veri, deri në Kukës. A, Lindorja, më falë. U shpreha gabim, po Lindorja. Këtu ku jemi për shumë, se duaj që të orientohet dhe publiku me pamjet. Këtu jemi në Shebenik. Sa bukur që nga. Maja e Kalkanit, po zbresim. Po, është mund të akrasoj si malet e Gjërgjisë, shumë bukur. Wow. E di që juve shihni një vënde shumë herë më të bukurën se ne që ndjekim rrugën me automobilistike, me makinë. Po shë e vërtet, Shqipëria shumë e bukur në male, është... Por, në cep të malit, shumë e guximshme, Klodian.
Atëherë neve jemi në kërkim të adrenalinës edhe prandaj. Shikoj, shikoj, shikoj e pak, të lutem. Jo, jo, kjo nuk është adrenalin, kjo është. Mua më fut merrin me video, domethënë është shumë e guximshme. Vajza juve si ju duket? Për të marrë një mendim edhe nga ju. Atëherë un jam psikologe dhe është ke ato sportet ekstreme. Në pikpamjen time mbase më shumë personale se sa profesionale, gjithsesi është e njohur fakti që një kategori e caktuar njerëzish janë në kërkim të adrenalinës. Aha. Ata nuk jetojnë dot pak të pjesën e sfidës me vetveten. Cila ju jep shumë kënaqësi realisht. I jep kënaqësi, prandaj e shijojnë, është pra është e shikojnë si një pjesë të zhvillimit personal të çështja. E qartë, cila ka qenë le të themi ekstremi, cili ka qenë ekstremi yt, maja më e vështirë, historia më e vështirë që ti ke në këto xhiro me biçikletë. Ato ndanë në dy gjëra të ndryshme, lodhje fizike dhe ekstreme në zbritje që ke rrezikun më të madh. Lodhja fizike ka qenë sigurisht maja korabit, më e larta, sepse është distancë shumë e largë gjatë gjithë kohës të mbash biçikletën. Ndërsa zbritja më e vështirë ka qenë në mërshkët përmetit, që është gjithmonë në krah të malit edhe me shumë gura. Është thepisur shumë, ë? Është shumë mal i bukur, por për biçikletë është i vështirë. E cili ka qenë një incident që mund të na tregosh se nuk ke shpëtuar me siguri? Incident ka qenë në Maqedoni, që e kam në memorie, në Bitola. Që ishte një gabim imi teknik sepse kishte shi, lagështirë, gjethe ishte vjesht. Edhe un po ecja mbi shkall, edhe biçikleta rrëshkiti sepse edhe kushtet ishin të vështira. Nuk është të rrëshkiti iku pa kuptuar dhe aty dëmtova pak. Domethënë duhet parë edhe kjo pjesa e lagështirës, po. Mua më duket shumë interesante parë nga pikpama profesionale, duke qenë se çdo ditë takoj njerëz që kanë fobi të caktuara dhe lartësia është njëra nga fobitë. Po kjo përveç se lartësisë ka të bëjë me shpejtësinë, me rrezikun real të dëmtuarit. Dhe do isha shumë kurioze, një njeri që ka të tillë sfidë personale me rrezikun, me lartësinë, se mua më pëlqen shumë fakti që njeriu të jetë i lirë pa barriera qoftë edhe mendore, siç mund të jetë barriera lartësisë. Po a mund të ketë një person i tillë një fobi tjetër? Ekziston thua ndonjë gjë tjetër? Kjo është pyetje shumë personale, jam. Kuptoj, ju them se duhet të kem. Atëherë duke qenë se pa nga jashtë, njëri që bën këtë, duhet të ketë asnjë frikë tjetër. E kam marrë se edhe në natyrë po, edhe në lartësi apo në rrezik për shëndetin. Ka shumë njerëz të cilët i drejtojnë lartësive fobit i kanë në lidhje me marrëdhëniet humane. Pra largohen nga atë. Do të them që ta shpjegoj. Një downhill e kam dhënë në shtëpi, kam djalin që po eksploron kodrat e Tiranës në qytetin sport me zotrin. Qelluam rastësisht po kështu. Ai në fakt e eksploron kodrat mbi kodrën e diellit, e zona lapidarit, kodrat rreth Lundrës, Farkës. Dhe kur më vjen në shtëpi, sinqerisht më vjen i lar në bal komplet. Po që zakonisht ndodh me njerëzit cilët i lodh marrëdhënia njerëzore ose i bezdis marrëdhënia njerëzore dhe përpiqen të futen sa më shumë në natyrë. E bukur. E bukur kështu është edhe për ty? Pak a shumë është e vërtet, un jam ajo është mund të jetë frika më e madhe shoqëria. Un jam pjesë e një shoqërie shumë të ngushtë. Jo, jo, jam pjesë shumë kam goxha shoqëri, po që ajo mund të jetë fobia që mund të humbas shokët e mia. Ne si psikologë thoshim që ndoshta pak ankth social ose me jo, shoqëri ato besoj ka se të bërë, për derisa ikin gjithë grupi dhe bëjnë këto sfida ekstreme. Besoj që kërkon të rrish aty me njerëzit dhe jo t'ja vash nga maja. Shkuarja në grup ka të bëjë më shumë me këto gjërat, për shkakun nëse ndodhin të papritur, grupi ndihmon njëri tjetrin. Nëse duhet të ndalojnë në një maj, dhe të bëjnë një çadër dhe do vi një kafshë e egër, për shkakun ta mbrojnë njëri tjetrin. Pra formimi i grupeve nuk ka të bëjë me pjesën e socializimit, se ka të bëjë me pjesën e mbijetesës dhe ndihmesës në këtë rast. Edhe varet në kushtet në cilat ndodhen. Do duhet të shohim pak edhe videon me Liçenin, ajo që ishte ndër më interesante dhe që Klodi po më thoshte edhe gjatë publicitetit se ka patur një lloj rreziku të vogël. Po. Ja ku e kemi një zbritje në kodër. Ky je ti apo ndonjë? Po, ky jam unë. Në gjithë videot janë të mia. Po, të filmojnë shokët, domethënë. Është droni në mënyrë autonome. A, dron të lumt, dron të lumt, e pavarda i që ka kashmir. Edhe shokët. A, tani e kuptova, tani u kuptua që është dron. Okej, më the që nuk ishte ngrirë totalisht liqenim. Të të korrigjoj pak, ky është liqeni i vjetshëm, ky është ai i cili nuk ka ngrirë, është gjysëm, po ta shohësh në krahun e majt, kemi ujin. Po, po, po. Ky është më i rrezikshëm dhe nuk ishte i ngrirë plotësisht. Që krijonte zhurma të vazhdueshme.
Dhe sa të sigurt apo të lumtur ishit ndërkohë? Atëherë, kjo nuk është se është ai sporti që ne bëjmë, por duke qenë që janë ngritësira, nuk mund ta zbresësh se do të marrin, është rreziku shumë i lartë. Atëherë çfarë do bëjmë? Do shkojmë të luajmë me një liçen. Ta kalojmë edhe këtë pjesë të dimrit. Kjo është ideja. Ajo rreziku këtu është vetëm që mund të thyet liçeni, ndërsa ose mund të rshkasësh në rastin. Nëse thyet është puna, domethënë aty çfarë ndodh? E keni marrë parasysh se si do shpëtoni? Atëherë un jam edhe pjesë e një grupi djemsh me makina, të cilët edhe ato po futën në një liçen që ishte më i ngrirë. Dy nga makina shpëtuan, një u zhyt, po ai akulli nuk është aq agresiv, se ngelet me copa të mëdha. Imagjino, e mbajti dhe makinën. Kjo është pastaj të thyesh frikën, të thyesh akullin e liçenit. Të thyesh akullin me vete. E mbajti dhe makinën, kështu që edhe neve do na mbaj një copa akulli që është aty. Interesante kjo ideja e shpresës dhe besimit që keni ju sportistët. Është nevojë e madhe për të kompensuar. Shumë e bukur. Megjithatë, unë doja të ndalesha pak edhe tek biçikleta, që duhet të jetë një nga gjërat më të shtrenjta edhe le të themi në aspektin emocional, po edhe ekonomik. Unë di që këto lloj biçikletash sportive kanë kosto, nuk janë shumë të lira. Po, e vërtet kanë kosto, por krahasuar me sportet e automobilizmit është goxha më ekonomike. Kanë kostet e veta, kushtojnë, kanë mirëmbajtje. Kanë mirëmbajtje një biçikletë? Po, mirëmbajtje, por gjithsesi siç kemi bërë ne shqiptarët, edhe biçikletat i blejmë të përdorura shumicat. Ka zgjedhje dhe ky sport mund bëhet edhe një buxhet ulët, edhe një buxhet më të lartë. Kur ke kënaqësi të kesh diçka më të mirë, më të bukur, do shpenzosh më shumë. Sa mund të shpenzosh, domethënë në biçikleta e ëndrave të tua, sa duhet të jetë? Sa kushton? Un personalisht nuk e kam bler, tre e kam bler të përdorur në Itali, ka kushtuar 3000 euro. 3000 euro për biçikleta që ke këtu? E përdorur, se kushtojnë. Seriozisht? Po, 3000 euro e përdorur? Më është tretë se makina ime? E ka 2000 çmimin kur vjet të re, kështu që. Po, unë kam bler të re, e kam bler 2000 e këtë çmimin. Jo, kisha dëgjuar që është 30, po jo ka shumë, domethënë nuk më shkoi mendja që do ishte edhe 3000 euro. Vetëm se janë shumë rezistente, janë të rënda dhe nuk është që ajo i ka ato dëmet shumë kostoze në sensin që dhe me thëmë për 5 vjetë ti nuk e fut kse biciklete ashtë mjetë e i ke fut makines të ndë, kështu që kosto vazhdushme do shta nuk është penzime në vazhdim në përdorim. Dhe si e ruan, pyetja e fundit. Të dhoma ime në gjitur. Të më thënë ribrenda në shtëpime të bicikleta. Sigurisht se... Se zakonisht bicikletat i vjedhin edhe nuk është se me merë parasysh policia denoncimin për bicikletat. Pa, shumë e vërtet me histori të dëgjuara që ka. Shumë e sakti edhe me mbajmë në... Në mbaj në dhomë, po gjithë si unë e kam të vlerë me letra, me dokumenta dhe policia e me për bazë, por që unë e mbaj prapë për siguria ty se po ma vollën më lanë pa bërë sportin edhe duhet sigurie lartë. Edhe është një letemi një mjeti do mos do shumë, tani më 9 vite dhe me siguri shumë gjatë se ka është. Falenderoj shumë që nga tregove pak nga jeta jote sportive, që është totalisht pasion, pasi Klodiani meret me turizmin, është tjetër, në një fush tjetër krejtësisht, po jo dhe ash krejtësisht, do thoja, unë pavarësisht se ti punon administrat, le temi edhe ke një loj fushe jo të lidhur me sportin, me adrenalinën, por duhet të njohësh terrene, vëndet bukurat Shqipërisë edhe me sa duket kështu i zbulon më mirë. Të falenderoj shumë që ishe me ne. Biseda do të jetë fokusuar sot tek dita ndërkombëtare e hijabit, tek vajzat me hijab në shoqërinë tonë në Shqipëri dhe dy të ftuarat e sotme janë Entela Hidri dhe Edlira Durmisha. Ju falenderoj shumë që erdhët. Faleminderit. Dhe në një farë mënyrë do t'rregojmë pak a shumë edhe historinë tuaj, se si e keni vendosur ju apo familja, ndoshta ka një lloj ndikimi apo jo tek mbulimi? Tanisim nga ti? Po, patjetër. Faleminderit. Atëherë unë momentalisht jam gazetare sociale në Radio Tirana RTSH. Kam një histori prej 23 vitesh, edhe më shumë ndoshta mbules. Jam mbuluar në vitin 1999, vit në cilën unë bëra 18 vjeç, u bëra maxhorene. Ka qenë një kompromis i vendosur ndërmjet me edhe prindërve të mi, pra unë doja ndoshta më herët. Por i mat, do të thënë, më shpjegon të gjithmonë, mi ka shpjegu gjithmonë gjërat, pse vendimet merren në një mosh pak më të pjekur, sepse ti, qoftë edhe votimi bëhet në një mosh më të pjekur, sepse ti duhet jesh koshient për çdo lloj veprimi dhe, le të themi, nisme apo vendimi që merr në jetë. Dhe në moment që unë bëra 18 vjeç dhe kisha mbi 5 vite që e doja këtë lloj veprimi, isha praktikuese e fesë islame, e ritualeve, agjërimit dhe gjitha gjërave,
prindit e mi më lejuan pa dëshirë të madhe, le të jem e sinqert, që ta bëj, ta më ndërmarr këtë hap, duke qenë se ishte dëshira ime, jeta ime, zgjidhja ime personale, duke qenë se unë e kisha të përbrendësuar. Domethënë ishte ti ajo që e more këtë vendim, pa tjetër, në fakt, nuk i kam prindit praktikues të fesë, në sensin e ritualeve të detajueshme, normalisht janë të besimit dhe agjërojnë pjesën e Ramazanit, por nuk janë pjesë të ritualeve, edhe më shumë të gjërave i bëjnë për të më mbështetur mua si fëmijë të tyre, se edhe kur arrin një farë moshe, fëmia më vetë fëmijë, kështu që. Thash, suporti im më i madh ka qenë familja ime. Në lidhje me këtë veprim, mbasi un kam qenë shumë e impenjuar me shkollën, atë gjitha veprimet e mia i kam bërë brenda shtëpisë. Nuk është që kisha hapësirë ose kohë të grupohesha, të takohesha. Isha shumë e fokusuar te studimet, te gjërat që bëja në lidhje me shkollën, me leximet e vazhdueshme, me grupet ku un jam përfshirë gjatë shkollës mesme, që kanë qenë grupet e ambientalistëve, bëhet fjalë për vitin 97-98, sapo kam filluar me klubet letrare. Po jo, kishte kaluar në 99, kurse unë kam qënë fetare që në ato vite, që më parë, dhe më thënë, lecemi. Por një kohë stish, kam pas edhe këto përfshirjet, dhe më thënë, në 98 ka qënë viti parë, kur janë apër klubet ambientaliste në Shqipëri, dhe unë kam qënë pjesë e këti klubi. Ka patur në një moment aty, në ato fillim, se moshe vogël, që ndoshta jetë djerë më... Në moshen kur unë jam buluar... Për te i parë gjykimit, ne imi shëqëri parë gjykuse, njëre këto nuk e luan, as një loj, mua fa luan. Ja të shpjegohem. Ne imi parë gjykues në mjetë krahinave, veri juk. Ne imi parë gjykues në mjetë aspektit të ngjyrës. Ne imi parë gjykues në mjetë bindeve personale. Ne imi parë gjykues në mjetë aspektit monetarë. Kemi pak vështirë të meremi vesh. Ma të në kjate uta kemi zhida shokun më të mirë se vetën, që kupton ti me më të mirë se vetën. Jemi goxha parajgjukues në shumë gjëra. Mbi gjitha pastaj jemi parajgjukues ndaj të panjohurës dhe ky lloj veprimi në ato vite para 2000-shit le të themi ka qenë shumë i panjohur. Nuk e ndanin dot çfarë është kjo, ka ardhur, është arabizuar, është turqizuar etj etj. Ndërkohë që me kalimin e kohës ne arrim po të hymi çik historisë së Shqipërisë, ne kthehemi mbrapsht 100 vite në kohë dhe dim që gjitha nëna tona, gjyshet tona kanë qenë bardhë të një mbulese, le themi të një shamie koke, po të dalësh nga periferitë e Tiranës në natë vitra akoma janë barse të këtyre shamive, të cilat edhe pse ne themi janë pjesë e traditës, jo, në fakt janë pjesë e traditës fetare. Po që ishte bartur. A është mbulesa kaq e domosdoshme në vitet që jetojmë tani për të vazhduar gruaja të tregoj? Kjo ka të bëj me, kjo është zgjedhje komplet individuale. Dhe ka të bëj me mënyrë se si ti e percepton dhe ndihesh në këtë petë. Pra, në qoftë se besimi im arrin atë lloj grade, që unë ndjej të domosdoshme realizimin edhe kësaj të urdhëresë hyjnore, po e zbatoj. Pra, jo domosdoshmë ish një person që nuk e bashkë shami nuk quhet besimtar, por aman, kur ti arrin një rritje tënde shpirtërore dhe e quan si një përplotësim tëndin, atëherë sigurisht që je, do të thënë, e kryen edhe këtë hap, le të themi, këtë plotësimi të zbatimit tënd fetar. Doja të kaloja pak te Elira. Po, dua të nënvizoj diçka tek narrativa e Entelës, se gjithmonë kur pyetet për çështën e mbulesës, kam vërë gjithmonë vajzat apo gratë të mbuluara përpiqen të japin sa më shumë shpjegime për të, le të them, më pëlqen, më thon mbaj. Dhe kur tjetrit i thua më pëlqen, nuk kam asnjë lloj pyetje tjetër mbrapa. A mirë, të pëlqen, okay. Që në thelb kjo ka një mesazh të filozofisë në cilën ne zhvillohemi si popull. Ne kemi kultin e individit gjën më të madhe që mund të ekzistojë. Ndërkohë që një besimtar e nxjerr për te vetes këtë lloj kulti, ai atribon Zotit. Edhe mbulesa është një unë zdoja ta quaj simbolik sepse në fenton nuk është simbolik, por populli jon kështu e kupton. Është një simbol që automatikisht të jep një mesazh hyjnor, fetar. Se asnjë nuk e bën këtë për asnjë lloj kulture, e bën sepse pretendon ose më saktë dëshiron që përmes kësaj sakrifice, sepse është sakrificë për një femër, po. Një femër, gjëja më që i jep më shumë kënaqësi, është vendosi bizhu, xhingla, rregulloi flokët, bëj make-up. Ajo është e natyrshme ke femra, ndërkohë që kjo është sakrificë për hir të vërtetës, po është një sakrificë që bëhet për hir të Zotit. Asgjë tjetër mbrapa. Gjithçka tjetër pastaj i referohet kulturave të ndryshme,
popujve të ndryshme, me të qasit e veta, dhe unë mendoj që, jo mendoj unë, po për e them ashtu se si është në aspektin fetar, në kontekstin fetar. Islami i kalon vënd të hapur totalisht kulturës, që të përshtaten besimtarët si pas traditave dhe dokeve të vëndeve ku jetojnë, përveç 2-3 gjërave të vogla që në fakt e dëmtojnë atë natyrshmërinë e njerëzit. Pra është gjithçka shumë e lirë, shumë e hapur. Po, se në fakt nuk është e detyrueshme të mbulohesh apo jo. Po, siç e tha dhe Entela, jo është mbuluar, e pa mbuluar nuk është besimtare. Është shumë personale, është një vendim tip të vendosur të besosh, është diçka mes teje të Zotit, pik. Ama mendoj personalisht që deri në pikën kur është zgjedhje personale, është e drejtë. Absolutisht. Në momentin që kthehet në diçka të detyrueshme, se në të paktën në gjëra që lexojmë, nuk është se unë jam shumë vajza të mbuluara, po. E di si e kuptoi unë pjesën e detyrimit, flas në aspektin e familjes, po, sa dikush që të detyron nga Zoti apo jo. Po të them një historik të shkurtër. Vajza ime sot është 15. Edhe doja t'ju pyesja si do para 2 vjetësh. Sigurisht që unë do gënjeja nëse do thoja që unë nuk dua që vajza ime të mbulohet. Sigurisht, përderisa e kam zgjedhur për veten time, e ëndërroja edhe ke fëmia im që ajo binte një moment ta zgjidhte këtë lloj rrugtimi, po them. Dhe para 2 vitesh kjo më kërkon me insistim, mbaj mend ka qenë muaj Ramazani, dhe Ramazani ka atë atmosferën e vet shumë magjike që ne takohemi shumë shpesh brenda atij komunitetit ton dhe njeriu fuqizohet edhe shpirtërisht në aspektin e besimit dhe të atyre bindjeve të veta. Dhe thot mami thot unë e kam vendosur dua ta vesh amin. Në mendjen time unë presupozoja që kjo do ta bënte këtë hapan deri nga mosha 16, 17, 18, pra doja që të ishte akoma dhe më e maturuar. Dhe them ju mna shumë shpejt. Prit edhe pak. Një vit, 2 vjet, vitin e tret, kjo po e njëta histori. Dhe unë fillova të ndihem keq me veten time, domethënë në dilemë. Po dilem. Pengesë. Pse në dilem, se tash do vi një moment që vajza normalisht do pyesi, po kjo nuna ime pse? Ai ka vet, domethën, a nuk është rehat me këtë gjën që mua më thot prit edhe pak apo çfarë? Dhe herën e fundit më dha një përgjigje që të drejtën bëri të kuptoj që ajo kishte bërë një gjyq me veten e saj, pra e kishte elaboruar me veten çështjen. Se nuk është thjesht ai pjesa emocionale e muajit Ramazanit, janë 11 muaj të tjerë të vitit. Se duhet të ka menduar që ti do dalish nga gjë, do takosh me shoqjet e tua, do shkon në shkollë, pra ka një atë sfidat e veta, të paragjykimit, qoftë edhe të stereotipizimeve. Dhe më thot mami ta unë e di se sa do ta doje ti këtë gjën për mua, po po të them që unë nuk e bëj për ty. Dhe kur më tha kështu, them drejtëm dha sigurim, dha një qetësi që okay, tash kjo e ka për ty por mirë me veten e vet, pra nuk jo thjesht e ka gëlltitur që unë kam mamin kështu dhe duhet jem dhe unë, po e ka për ty por ti je lirë të zgjedhësh. Dhe jo pa qëllim unë tash jo, je shumë shpejt, prit, ke kohë. Po nuk dua ti të lodhesh akoma pa ardhur momenti për ta konsideruar si një obligim të mundshëm. Besoj njëjt funksionon edhe për juve, nëse vajza do vendosin jo, që në gjithë të shikojmë pak në kohët moderne, gjëja e cila më shumë ka marrë, le të themi, është fuqizuar, është edukimi. Edukimi social, edukimi psikologjik, të çdo lloj natyre. Secili nga ne funksionon me ca strategji në lidhje me prindërimin, pra me rritjen e fëmijëve. Tani gjërat që unë i gjej si vlera do ishte absurde që secili nga ne këtu, ato gjëra që i ka vlera personale nuk do të ti barte dhe të ti transportonte te pasardhësit e tij. Do të thënë, nëse çfarë do lloj gjëje, nëse ti ke një stil flokësh që e vlerëson, nëse ti ke një metodë që lexon një libër, mënyra se si gatuan, nuk do vendosesh në pozitën që unë jam e mbuluar dhe ti duhet të mbulohesh. Jo. Do të thënë, nëse do thonim që ne nuk duam që fëmijët tanë të jenë në rrugën tonë, kjo do ishte absurde për secilin nga ne në secilin pozicion që ti je, që zotria është, unë jam, zonja është. Do të vazhdonim bisedën për çështje minutazhe dhe në disa pika të tjera. Ideja është që edhe ime bie madhja është mbuluar, e vogla jo shumë e vogla, koma ka kohë. Edhe pse është do jetë një sportiste e mbuluar çamaroke, nuk besoj që dëgjoj dorë nga sporti, madje duhet më thënë se edhe vajza zonjës është kampione me medaljari në Shqipëri dhe është ka fituar e mbuluar. Jo, do të thënë që nuk e ka larguar nga veprimtaritë e jetës. Dhe nuk e ka penguar pse edhe në raportet e tjera. Ditë që ime bie një vajzë italiane dhe ka qenë për mua një fitore dyfisht, për t'i thonë asaj që shiko se ti duhet jesh akoma edhe më krenare për këtë pjesë. Edhe nga Shqipëria po. Arritjet edhe cilësitë e vazhdimit të jetës janë të njëjtat. Për te pjesës kjo vjen edhe nga juve si shokë. Mos të themi pastaj edhe një detaj fushës tuaj. Edhe jeta është më e modeluar, kanë dhe atë sigurisht që kanë aftësira sociale. Për shembull, ime bi vitin që është mbuluar, ka fituar kuponet e Tangramit në Ora News ose në televizionet pak, tjera për shembull. Është ky fokusimi ju mendoni se është përqendrimi tek në rastin konkret sporti, shkolla,
Dhe jo, mos e kanë mungesa e çorientimit e shpërqendrimit. Jo, e kanë jetën sociale, e kanë jetën sociale dhe shumë intense madje. I me bi në shtëpi hyn orën 9 darkës për shkak të aktiviteteve që ka, kurse aktivitete është ajo është piktore realisht për momentin, është maturante, perspektivat tona janë drejt arkitekturës dhe ka shumë vite që merret me pikturën. I merr kjo kohë ambazite arti në simën e vetë. Se dua të bëj ca çështje pak të shpejta, thjesht për të marrë një mendim të shpejt për çështje minutash. Kam dëgjuar rastin e një vajze grua tani më që kishte vendosur ta hiqte mbulesën e saj pas shumë vitesh. Një vendim që nuk ishte mirë pritur nga familja, nga ish bashkëshorti tani më, sepse ishin prishur dhe marrëdhëniet familjare të ngushta. A e sheh komuniteti musliman me një sy jo të mirë dikë që bën një ndryshim që është po ashtu si ai i mbulimit? Okay, është një zgjedhje personale. Nga njëri kanë detajet që ti përmende. Ne dim raste pa fund të zonjave që mbasi kanë marrë të vendim mund të uen prish marrëdhëniet familjare dhe mund të kenë përfunduar dhe të ndarë çiftet të. Është po ajo zonja që ishte pa shami, sot është më shami. Do me thënë, ekzistojnë të dyja ekstreme dhe ashtu si shmund përjetohet dhe të paragjykohet ajo që e merë vendimin për ta hedhur të hapë, mendoj që në një shoqëri kaq paragjykuese, do ekzistoj dhe e kundur ta, por duhet të theksoj që nëse dikush, nëse unë do dilja nesës, po marë për shëmbull asë këndë, unë e kam thënë njëherë tjetër në televizion këtë gjë, nëse unë tani dal nga studioja dhe vendos që shikoj se nuk do ta mbaj më, askush nuk më thot dot pse e bëre. E bëj vetëm për Zotin ose se bëj po prapë për Zotin, për askën tjetër. Duke pas parasysh se starti në ka individual dhe shpirtëror, nëse nuk më flen aspektin shpirtëror, po çfarë do e bëj se nuk është aksesor? Tani Katerina, nëse ti shkoj në shtëpi dhe thoje, okay, unë kam vendosur do mbulohem. Do mbulohem. Pa tjetër do kishe diskutime familjarë të shumë. Duke fillu prej ke bashkëshorti, ke prindër, ke gjithë. Sigurisht. Pra është e njëta narrativë, kupton, nuk ka pse të ketë një çudi një çudi të madhe. Është një shfaqje publike e asaj që beson se brëndshmi, nuk është normalisht simbolik, është një stil jetese. Dhe nga ana tjetër, nëse fillon të përket një komuniteti tjetër. Dhe nga ana tjetër është po kjo teori e kësaj që ti sapo përmende. Nëse ti nuk të rrisë brëndshmi, nuk do të rrihesh së jashtme. Do ju pyes edhe diçka tjetër, ju lutem mos më keq kuptoni në pyetje, jam thjesht duke bërë atë mendimin e se si çdo gjë është ka pro dhe kundër, ëh, nuk ka një gjë që të më rezulton ndryshe. Dhe kam parë për shembull në rrjetet sociale një lloj përplasjeje mes gjinisë femërore, mes grave gjithmonë, atyre të mbuluara dhe jo të mbuluara, në paragjykimin që ato kanë. Po pyetja është, je ato të mbuluarat paragjykojnë apo ato të pambuluarat? Unë e shoh tek të dyja. Vajzat për shembull me shami thon ato që zhvishen, shesin trupin, tregojnë hiret. Ana tjetër tregon si mund të mbulohesh kur ti ke të drejtën të zbulohesh. Pse po jeni shërbim të mashkullit? Arsia pse as kush nuk e keni parasysh, ju e dini që do të këndë. Do të doj unë apo ta më do e dira? Kush të doj? Atyre, nëse do të marrim romanin edhe gratë shkelin gratë, unë të siguroj ty që gjykimet më të ndaja. As ti as unë as njëra nga ne nuk e kemi marrë kurrë nga burrat, sepse burrat e jetojnë lirshëm dhe me shumë soft jetën e tyre. Ne gjykimet më ndaj marrim nga njëra tjetra. Sepse marrim të mirë që modelin tonë. Kështu në qofse të tila diskurse, ne i shikojmë, në rritet sociale ti shikojmë nivelin më të ullet diskursit për i rëtë vërtetës, sa më shira për nuk nga përqenë në, njerëzit e ndjejmë vetë të pushtetëm, sepse ka në dorë fjallën, dhe shpika me madhë njerëzimit që fjallë e shkruar ka qënë, pra ndë kjo është shekullin 19, shekullin dritur, sepse mori bumsh fjallë e shkruar. Unë mendoj që se tila nga këto grajmë djenë vetën modeli, dhe përpiqe ta implementoj dhe këtë tjera, dhe të ta kërkoj, dhe të gjukoj modelin e tjetërit. Po nuk besoj që niset në të lojit. Ka dhe një stigmatizimi që vjen shpesh nga rritet sociale, nëse gratë caktuar atën që po pse e bëni, kanë parasysh që këto gratë dikush ua imponon me zorë, apo janë të detyruar atë, për në fakt është zgjedhje komplet e lirë, se dhe unë po dija që një femër po e imponojnë për diçka, do reagoja qoftë edhe publikisht. Për këtë e kisha të pyetja si reagon komuniteti, se ju jeni një komunitet shumë i madh në Shqipëri, komuniteti musliman që jo thjesht besojnë në Allah e të gjitha praktikim. Unë dhe ndila i përkasim një brezi, po themi do shta nga ato të parat që e kanë marrë të vendime, dhe unë jam bulluar të rrët viteve 99-2000. Dhe unë kam edhe një farm këshu, kam një
të më kam një humë nërë të voglë të historikun tim, në sensin në vitin e dytë gjimnazë, unë jam përjashtu nga shkolla e mesme për shkak mbulesës, dhe më ka kushtuar një 4-5 vjet për ta mbyllur atë të mesmen me shumë vështirësi sepse më deshta bëja në shkollnate. Megjithatë pas kësaj u përpoqa me shumë vullnet dhe me shumë mund për ta kapur ritmin me studimet, po kuptohet në rrethana të tjera sociale. Sigurisht që paragjykimi apo situata në shoqëri ka ardhur duke u rregulluar, por kjo ka ardhur përmes komunikimit, përmes dialogut dhe duhet theksuar përmes një vullneti shumë të madh të këtyre grave dhe vajzave që e mbajnë shamin, të cilat janë treguar të gatshme të jenë aty për dhënë shpjegime dhe për treguar që ky është realiteti jon. Më kupton, pra nuk është diçka e importuar në një farë mënyrë dhe jo thjesht si më thon se për shembull ka diçka, meqense e lidhëm në raport me ditën ndërkombëtare të hijabit. Nisma ka nisur vërtet në Amerikë, po bëhet fjalë në një vend ku ka nacionalitete të pafundme dhe atje pjesa e religjionit dhe e fesë përveç të kthehet në problem etnik, të kthehet edhe në problem sigurie. Kurse muslimanët shqiptarë nuk e kanë këtë problem. Jo, janë gjithë. Jo, jo. Kjo është ana e mirë e Shqipërisë. Kur që ne kemi një harmoni fetare që e kemi të jetuar. Mirë po, është një moment me hapjen me globalizimin, me hapjen me kufit, me bëjen, duhet kuptuar që kjo harmonia fetare nuk është diçka që vjen a priori dhe ngelet ashtu, është diçka që duhet kultivuar. E drejtë, duhet përpunuar me drejtin. Duhet përpunuar me drejtin. Faleminderit. Çka ku të mbaroj Elira? Arsimi është një nga ato pikat të kyçe për këtë, dhe nëse ne jemi ky brezi që kemi kaluar të vështirësitë, ne bëjmë maksimumin që fëmijët tanë mos të kenë të njëjtat pengesa rrugës. Unë vetëm një do t'i thirrja logjikës gjithë gjuhëve shikuesve që na ndjekin këto momente. Nëse kjo gjë do ishte imponuar, atëherë ne do tregojmë aspektin e vështirësisë shkollimit, siç e përmendi, vështirësisë punësimit dhe shumë gjëra që vite më parë kanë qenë reale, shumë morale se sot. Nëse unë do merja gjithë këtë sfida e imponuar, do t'i pranoja, nëse kjo gjëja nuk do më flente mua, pra shumë e vështirë të qasesh, dhe nga ana tjetër do kishe nevojë për një ligj, diçka që bëhet e imponuar, ne kemi ligjin 10.022, i cili mbron punësimin e femrave me shami. Pra nëse kjo gjëja do ishte bërë e imponuar, s'ka nevojë ta mbrosh me ligj. Unë ju falenderoj shumë që ishit në shije shtëpie. Kënaqësi shumë të njëja dy zonja, të cilat e përfaqësojnë ndjenjësisht edhe komunitetin e tyre dhe mbi të gjitha vetveten, zonja që kanë janë kujdesur për familjen dhe për arritjet e tyre personale. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Do të shkojmë në publicitet dhe më njëherë më pas ju pres me quizin me telefonatat tuaja. Avioni që ndroni me ne. Ju pres shpejt e shpejt, bëni gati telefonin dhe merrni në 069 500 505, të luajmë zgjidhni një zarf dhe fitoni quizin. Në 10 sekonda duhet përgjigja dhe merrni një kupon prej 3000 lekësh shpenzime në market. Kështu që jam gati për telefonuesin e parë të bisedojmë dhe të fitojmë. Përshëndetje. Përshëndetje, bukurën shehë në nësë. Faleminderit, faleminderit shumë. Si e ke emrin e dashur? Vasilika. Vasilika, më pëlqen shumë ky emër. Atëherë më thuaj nga 1 tek 5, cili është zarfi që zgjedh? Them që dyshi. Dyshin, mirë, në rregull. Se dhe unë sot me këtë fatoletë në dorë lash nam. Atëherë, është shprehje, një shprehje e Ndre Mjedës. Gege Tosk, Malsi e Lia janë një kombë. Mudas duron, funde maj, njëa Shqipnia e... Si vazhdon? E Kosova. Jo, jo, tjetër, tjetër, tjetër. E Kosova, një Shqipnia, një është... Vasilika, e para njerë nuk duhet më dëgjojë nga televizori, se ti ikën disa sekonda. E dyta, kjo është një shprehje shumë e njohur, një reshta vargje të Ndre Mjedës shumë të njohura. Gege Tosk, Malsi e Lia janë një kombë, mudas duron. Funde maj njëa Shqipnia e një gjuhë gjithë në bashkon. Kanë qënë vargje që ne imësonim të vejgjil në fakt. E një gjuhë e në bashkon, pa e dhja me zemër, po emocionet bëndë sajë. Më raftë pika, her tjetër me prapo, pa emocionet, që emocionet me neve këtu? Edhe unë, faleminderit, shumë faleminderit, për qafoj, shkojmë të këtë telefonata tjetër, e presim 069 500 505. Në ka ikur dyshi, kemi 1-shin, 3-shin, 4-n, 5-n në dispozicion. Përshëndetje. Oh, në regull, po e në regull. E presim atëherë në numre telefonit, vetëm mos më vononi se kam shumë pak minuta në dispozicion. Atëherë, kam telefonuesin e radhës? E kam, regjia, më ndimoni ju lutem, që të mos mikin më shumë
minuta. Kontrolloni telefonin se dihet që do të marrin. Përshëndetje. E kam. Po po. Atëherë, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhe. Si e ke emrin? Elisa. Elisa, sa vjeç je ti? Jam 27. 27, po pas ke zë kaq të holl, dukesh çupë vogël. Ja, jo, jam 27 vjeç. Edhe 100. Më thuaj cili është zarfi që zgjedh. Numrin 4 në qoftë se zgjedh? Po, zemrej me këtu është. Atëherë 4 sot. A, do përfundojmë tekstin e këngës, ose do më gjesh titullin me këngëtarët. Këngëtarët. Mirë? Po. Më të gjo me vëmëndje nga telefonim. Shpesh e kërkoj në përudhët e atë dheut, ku me këngë unë shkoj, vrulli ti se që më rëmbeu, dhe kërkoj që kënga ime në gjdo not, refren të aketë për gjithmon. Na, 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 fillojnë sekondat. Na, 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 nuk më kujtohet asë gjë. Dhe prap tani me sjush. Robenadina? Jo. Elsanina? Jo. Okej. Pip, ishte Irma dhe Randa me nuk e harroj. Duhet të iki, të përshëndes, të përqafoj, faleminderit që more. Nuk ishim një fitues edhe sot, sa keq që javën tjetër të hënën do të luajmë sërish me quizin. Ju përshëndes, nesër rishihemi në shije shtëpie në Klan.